Kjo fundjavë gjen plazhin e Durrësit të mbushur me pushues. Ndryshe nga java e kaluar, ku moti ishte i paqëndrueshëm, rritja e temperaturave ka sjellë një numër të madh pushuesish në bregdetin ton. Ata që si gjithmonë janë besnik të plazhit, janë maqedonasi dhe kosovarët, të cilët prej 15 vitesh, pushimet që marrin në vendet e tyre i kalojnë në Durrës. Si po ja kaloni këtë? Fort mirë. Fort mirë. Sa ditë do të rrini në plazhin e Durrësit? 10. Vini çdo vit këtu? Që 30 vjet tek ne na vina çdo vit. Dhe shumë mirë ka lënë aku. Çfarë ju pëlqen në plazhin e Durrësit? Bash shumë më pëlqen. Fort mirë më pëlqen. Nga cili qytet vini? Skënderaj. Skënderaj Drelic. Po. Sa ditë do të rrini në plazhin e Durrësit? 15 ditë. Vini shpesh këtu në plazhin e Durrësit dhe çfarë ju pëlqen? Gjitha mirë, çmimet mirë, ndjehem ta presë mirë, kaloj mirë shumë. Ushqime të mira. Ka Kraçova, ka Maqedonia. Vini shpesh në plazhin e Durrësit? Në vjet, se cëllën vjet vim. Pre Gjermanie, në Kraçov, Maqedoni, pi Maqedonie, në Durrës. Çfarë ju pëlqen në plazhin e Durrësit? Mirë shumë, plazhi i Durrësit është shumë e mirë, vetëm nuk ka shumë përstati. Që e pengon. Edhe në vetore nuk ka shumë, në plazhat, që e na pengon më shumë. Se për ndryshi, natyra e mirë, njerëzit e mirë, shqiptaria e mirë, kretë mirë. Në ditët në vazhdim, pritet një rritje në numër e pushuesve maqedonas dhe kosovar, të cilët do të kalojnë pushimet në plazhin e Durrësit.